Në periudhën shtator 2022 deri në maj 2024, 230 seanca nga 821 sa janë monitoruar kanë qenë jo produktive. Kështu thuhet në raportin e ULEX-it lidhur me monitorimin e sistemit të drejtësisë. Madje përveç kësaj, në të thuhet se nuk është treguar progres as në trajtimin e rasteve të profilit të lartë, disa prej të cilave rrezikojnë edhe të parashkruhen. Ky raport nënvizon se rruga drejt për afrimit në Bashkimin Evropian kërkon më shumë se reforma në institucione në drejtësi, por kërkon një përkushtim të palekundur nga udhëheqësit e institucioneve të sundimit të ligjit në të gjitha nivelet dhe mbështetjen nga të gjitha komunitetet. Derisa pajtoheshin me gjetjet nga Këshilli Prokurorial i Kosovës, shprehën gatishmëri për bashkëpunim në trajtimin e rasteve. Dhe ndjekën nga afër, gjitha rastet dhe të bëhen takime me kryeprokuror vendit për të adresuar mangësitë në akuzat e profilit lartë që ka rezultuar me lirin nga akuzat. Mirë po, kryesuesi i Këshilli Gjyqësor të Kosovës, Albert Zogaj, kishte kritika në lidhje me bugjetin. Është ndërlidhur direkt efikasiteti, efektiviteti, performanca përgjithshme, por elasticia besimit direkt me kapacitetin që ne kemi në përmbushjen e misioneve tona kushtetuese ligjore dhe standardeve ndërkombëtare. Raporti gjithashtu ka evidentuar edhe çështjen e paraburgimit, ku vlerësohet se po vazhdon të përdoret në mënyrë të tepruar. Ndërkohë, antarët e Partisë Demokracia Serbe kanë mbajtur një protestë. Sipas tyre, protesta u organizua për shkak të rolit të, siç thënë ata, të pjesëshëm të ULEX-it në vlerësim të rasteve, duke mbajtur në duar pankarta me fotografi të pjesëtarëve të policisë në veri të vendit.